gonna share next time about that. Do at the end just moment it. But come some free. As it says, do not some keep free most of them dogs. For in a person to keep the deal to pop food, you know, the kill the tour I show, come free most of the city that you may walk up to this. Zarya, Magellan, Sajid, and that except both. Oh, in the end, you can close the door to this, which is my own career. A, zonjë za ime, do njëherë thjeshtësia nuk të mohat anë shu që shduhet. Po ma thua, qëfar bë një vajzë bukur si të gjithë ditën? Që mund të bë një mirane si të në një? Dhe se shafë e mundë në vogën, dhe i sa babaj në bishë. E pasaj, edhe motra më në rëjetë. Më dhim të shumë. Më të rizë zëmë, po të ishte si ty, dhe të ishte një angjë. E, të sori të vuaj të rëjtë. Po të një vëzot, me qëfar me eshtë të ditën? Apo me djetë të të pakullë? E, gjithje, ku krason djetë tona me këtë moment që pakallajnë? Zot, vini gjithmonë duke u dëtuar? E, në dytyron puna tregtare, nuk kam asë njerë kopër pushim. Miri, duhet argëtoje, se në pas tita duhet që më rëmushme dhe vuar dorë. Dhe gratë shkreta, zorë së më dhe kemë mëndin i tregtare. Mosë, nëse është mëndin mua? Në do, së më do. Në do, së më do. Në do. A i të do. Në dri dhe cene. Mosë në dri. Shikos si të mi dhe duart dhe kuptos që fa nuk më sotanë. Ne imi bërë për njëri tjetën. Ta më solin, Zot. A këta nuk t'in gjithë dikë dhe zinë në... Jo da shpikë në kohë? Këtë në mërë të. Një vatër e në grohë. Një grua e mirë, e në arë e gjëva irë. Po solja, a më t'in në malë të dikë? Pa dushim, kam një shplat të rëzë për qërë. Sam, a nuk e shkuar më në këmartis? Me femrat, a i që është burë nuk bërë shaka. O, më në shkuar. Me këmë, por me ndesë për të rëptoj shumë një. Po e rësohet, ku janë ato? Këtë drejtë, ja ku janë aty rëzgarë. A i do ato? E vërtet, edhe ajo ato, bota është në bulakë. Speed. Sound production, take one. Prime Zot, give me the phone to the door. Stop. Standby me. Edhe ti krisi tani, a merë dorën, merë dorën dhe futi aftu dhe tuj. Pa dyshim, kam mishë më merë malë. Pa e për i tje. Ulla. Se onës. Jo, jo, se pasë në këtë. Këta son i detë e mija në botën e kjyre? I detë? I detë? Po njerë? Të dushim? Dushim? Shumë njerë, edhe jetë ku da ka bihe, edhe jetë bizër. Dre zemba, po të kishtë e qënë se të të? Zemba! Zërë i, së dhe këtu. Ne tani maru me gjërimet, unë lodha shumë, doli zërë i mrapa. Ishtë një eksperiencë shumë e bukur, kemi talentet të lindur. I përqeo? Bravo! U përqeo se u përqeo? Aroma është të premier. Bravo, Megi! Bigjita ne u knaqim, ne kaluam një eksperiencë të bukur. Kemi bërë një projekt ndër më të bukur që mund keni parë.